ndodhemi në kutrën e fshatit Bularat, pikërisht në depon e ujit ku 35 vjeçari Konstantino Kacifas ka zhvilluar shkëmbimin e zjarrit me efektivët e Reneas për gati 2 orë gjatë ditës së djeshme. Si pasojë, ka mbetur i vrarë në vend 35 vjeçari pas thirrjeve të shumta që zhbën nga reparti Renea për të dorëzuar, por ai ka qenë i vendosur me aktin që ka ndërmarrë, duke shkëmbyer zjarr pa pushim drejt forcave të policisë. Ndërkohë që reparti Renea ka pasur tepër të vështirë për shkak të terrenit të hapur dhe rrezikimeve efektive të policisë së shtetit. Fshatari. Fshatari si ishte si djalë? Shumë mirë ishte. Dhe ne prepe na skotosën të pedhi na topjana ne. Oti kja ne kane, jetan antropos dhe nitan e zoo. Në dhimbje në tire nuk mund të thonë asë një lafe. Dojë lutem shumë, largoni.